Me betimin e Gendi Ibrahimit ka shkuar në 9 numri antarëve që ka gjykata kushtetuese tashmë e plotësuar në tërësi pas bashkëlloqeve që u krijuan me nisjen e reformës në drejtësi. Me dorën në kushtetut, gjyqtari Ibrahimi u betua para presidentit Bajram Begaj. Betohem se gjatë kryes e detyrave të mija do t'i qëndroj kur dëherë besnik kushtetutës e Republikës e Shqipëris, u shpreha i shkurtimisht. Presidenti Begaj u uroi suksese Ibrahimit në detyrën e re të antarit të gjykatës kushtetuese. Në ceremoninë solemne të betimit ishin të pranishëm kryetari i gjykatës kushtetuese Vitore Tusha, kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Sokol Binaj, avokatja e popullit Erinda Balanca, përfaqësues të Obdat pranë ambasadës së SBA-s në Tiranë, si dhe antar të kabinetit të presidentit të Republikës. Gendi Ibrahimi plotson vakancën e krijuar pas mbarimit të mandatit të gjyqtarit Përparim Kalo. Përveç drejtimit në Këshillin e Lartë të Prokurorisë nga viti 2019 deri në vitin 2021, Ibrahimi ka shërbyer gjithashtu si ekspert i nivelit të lartë në grupin e ngushtë të ekspertëve të angazhuar nga Komisioni Parlamentar Ad Hoc për reformën në sistemin e drejtësisë. Nëntë antarët e gjykatës kushtetuese zgjidhen 3 nga gjykata e lartë, 3 nga presidenti dhe 3 të tjerë nga parlamenti. Nga viti 2017 deri në vitin 2020, ky organ i lartë ishte jo funksional për shkak të shkarkimeve që erdhën nga procesi i vettingut.